Qytetar dhe gazetar, jam në një komunikim mediatik me ju për shkak të shumë ngjarjeve që kanë ndodhur nga dje dhe sot. Dezinformacione mund të quajmë mashtrime dhe shtrëmbrime në kuadrin e panikut që zyra e shtypit e Zotit Rama dhe qeveria vet dhe vet Zotit Rama është futur në një sulm të vërtet për të çorientuar objektivin kryesor të zbardhjes së çështjes së inceneratorëve, jo vetëm të Elbasanit dhe të Fierit, për të cilët ka filluar një hetim dhe ka disa veprime, por për të nxitur sistemin e drejtësisë, për të ndaluar apo edhe për të frenuar skemën më korruptive që është në inceneratorin e Tiranës, i cili ka të bëjë lidhje me një angazhim financiar të gjithë qytetarëve të Shqipërisë për 30 vjet në një investim i cili nuk ekziston. E ripërsëris edhe një herë që kryeministri Rama në komisionin e Timor Gënjeu, kur ka një investim për 128 milion eurosh nga kompania e inceneratorëve dhe që ne do të merrim shërbimin për tyre me 29 euro tonën e plerave. Megjithatë, sapo u njoha me një deklaratë të kompanive të inceneratorëve, e cila është një kompani që ka përfituar mbi 100 milion dollar nga buxheti i shtetit, pa përmendur fare se çfarë ka përfituar nga kompanitë private të cilat derdhin dherat dhe mbeturinat në landfillin e Tiranës, se inkinerator në Tiranë atje nuk kanë. Dhe qen kanë shumë të shqetësuar, sepse nuk qen ka e vërtet. Kjo është një histori që spakull do ta zbardhë, sepse çdo gjë po bëhet gati, por të nderuar gazetar, nuk mund t'ju jap dot fatura deri në momentin sa të dorëzoj totalisht në spak me qindra mira, nuk mund të them dot miliona, se besoj se kanë vajtur, po me qindra mira fatura. Po ju nxjerr vetëm një nga faturat e njërës kompani AM & Co në librin e shitjeve, ku i ka shitur Integrated Technology Service. Një nga faturat, po them, një nga faqet e librit të shitjeve, se faturë është kjo, dhe të gjitha janë fatura që vlera shkojnë 220 milion lek, 57 milion lek, 89 milion lek, dhe në fakt janë fatura të cilat janë në sistemin fiskal të hedhura në sistemin e drejtorisë tatimeve. Prandaj, të ndëruar inceneratorist, të cilët merë një frymëzimin shpirtëror nga kryeministri juaj Hajduti me server Edi Rama, fusha e betejës tonë është spaku. Ne jemi në spak, do të vazhdojmë të dërtojmë të gjitha dokumentat në spak. Spaku është në momentin që të tërgoj që është një albitër i drejt, dhe është ajo reformë në drejtësi për të cilën kanë votuar deputetet shqiptar në 2016 me 120 vota, dhe mbi gjitha, historia është që Edi Rama nuk mund të vjedhi 189 milion dolar me fatura, me letra, me fakte, të marra nga buxheti i shtetit dhe të futura në xhepat e tij për të blerë edhe deklaratën e inceneratorëve që doli sot, për të blerë mediat, për të blerë gazetar dhe për të blerë çdo gjë tjetër që i duhet për të larguar vëmendjen nga korrupsioni. Po të kishte drejtësi dhe shtet, sot Edi Rama do ishte koleg me Alqi Blakon dhe Lefter Kokën. Tani dua të bëj edhe një sqarim tjetër për sa i përket pensionistëve të cilët janë edhe të shqetësuar dhe për hir të vërtetës duhet të mbrohen dhe nuk duhet të ndihen të kërcënuar qoftë edhe nga opinioni publik. Në dijenin time, sapo jam ndarë me djalin e Thanas Çanit, isha në një bisedë me të, diskutuam dhe jo vetëm që nuk kanë dijeni për një gjë të tillë, si zonja Haxhirema përpara, jo vetëm që nuk kanë firmosur një kontratë të tillë,
Por në vitin 2019 janë thirrur nga krimi ekonomik në policinë e Tiranës, në drejtorinë e Tiranës. Dhe janë thirrur për një faturë rreth 300.000 euro, që është quajtur evazion fiskal. Zotria më bëri të ditur që ky është akti i regjistrimit në qendrën kombëtare të regjistrimit, në QKR, që është në emër të Thanasçanit, është regjistruar në 8 korrik të, më falni, është regjistruar në 8 korrik të 2019-s dhe është administrator deri në 2024. Edhe pse krimi ekonomik e ka thirrur në 2019-ën dhe ka marrë dieni, pra, çështja ishte referuar në prokurori. Ka marrë dieni që zotria nuk kishte dieni, nuk është njoftuar që jeni administratori kësaj firme, nuk e kanë bërë të ditur që zotrit i ke firmosur një kontratë, nuk e kanë bërë të ditur asgjë. Vetëm e kanë thirrur për të kryer veprimin që është thirrur dhe është larguar. Ndërsa problemi tjetër që implikon dhe që përsëri këtu duhet të filloj çdo gjë të hetohet, sepse këtë e kontrollon qeveria shqiptare, kontrollon Edi Rama. Këtë institucion që regjistron kontratat, është që të dy kontratat e zotit Thanasçani, njërën me Mura, me Lumi 6 dhe tjetra me Sopotonin, ja ku janë, të nderuar qytetar dhe gazetar, janë të panoterizuara, të më gjej një biznes që notarizohet në QKR pa kontratë të notarizuar. Kjo është njëra kontrat dhe kjo është kontrata tjetër. Firma nuk është e Thanasçanit, absolutisht, dhe po të shikosh është e një ta firmë që firmos, po me gjitha të këto i ka vetë prokuroria që shtetë për t'i ekspertuar. Në fakt, është ajo që kemi thënë dhe më përpara. Në 2019-ën është bërë si kur është hetuar për të ambuluar evazionin fiskal të Lumi 6 që integritit, pra kompania inceneratorve, ka bërë evazion fiskal 1 milion dolar. Pra, tek Lumi 6, fatura të prera nga Lumturi Murati, pra po themi nga Lumi 6, janë rreth 1 milion dolar për integrated. Dhe ju bëjmë dije që si që janë këto fatura që janë për një 4-5 milion lek të vjetra, fani, 4-5 milion lek të reja, pra 20 milion lek, apo 50 milion lek, apo 60 milion lek të reja, apo edhe më shumë, ka fatura pa fund të Klodian Zotos, të integrated, pra të inceneratorve, të cilat janë faturuar në këto 24 kompani të fiktive të cilat kanë bërë evazion fiskal. Në fakt nuk është evazion fiskal, është krim financiar, sepse janë grabitur parat e buxhetit të shtetit, janë grabitur parat të cilat kanë qenë mbështetje publik, mbështetje buxhetore për inceneratorin e Tiranës, kanë qenë parat buxhetit të shtetit për inceneratorin e Elbasanit, për inceneratorin e Fierit e të gjitha me radhë. Prandaj këtu jemi, do shikohemi përsëri, do të jemi përsëri prezent me fakte të reja, me dokumenta të reja. Dua të njoftoj dhe të gjithë gazetarët që të mos hedhin shashka sikur që ka thirrur në SPAK pensionistët, nuk është e vërtet, sepse ne akoma nuk e kemi dorëzuar padinë në SPAK për këtë çështje. Nuk mendoj që SPAK-u është kaq urgjent që thriska pensionistët, por bëhet për të çfokusuar vëmendjen. Vëmendja është ke shteti. Po, SPAK-u duhet të rasi urgjent dhe ta kthej nga Holanda kartë postale Edi Ramën dhe ta pyesi me ç'të drejt ke vjedhur firmat e dy pensionistëve, se janë vetëm dy pensionistë. Do të mësoni akoma më shumë. Do të dalin që shumë firma fiktive të krijuara, pronarët e tyre nuk janë në dieni të firmave të tyre që kanë krijuar. Pra ju është marrë karta identitetit, ju është vjedhur karta identitetit dhe më pas kanë kryer veprimet e tjera. Megjithatë, kjo është në dorë të SPAK-ut. Faleminderit.